parë, moj. O, më pranimi, i gjykimit shkurtuar në gjykat në apelit, mbas 5 vjetësh betejë të madhe, pranimi i gjykimit shkurtuar, kjo ishte një nga e që ata i liroj, mbyllja e procesin gjykat në lartë, në ish ministrit, kje pezulluan, për shkak e imunitetit, të gjitha këto nuk janë hapur, përgjigje Strasburgu nuk bie kur, ka vaj gjëve gjëzdajis të gënjori në Strasburg, nuk vjen përgjigje me, janë drejtuar, më thotë të kemi me përparsi, kur është përparsia ime? Kam qënë 2009, në jemi në 2019, me 10 vjetë. E kam qënë për gjykim të paregullt, procesi paregullt. Nuk në kanë përpalë, ne si viktima nuk jemi parë në proces. Kur nuk jemi parë, ne kush në përfajson ne? Prokuroria, prokuroria e shtetë. Ne duhet jemi vetë, ne parë në procesin gjyqësa. A e mbajtën autoritetet premtimin, kur thanë se dohetoj kjo qështje si shduhet? Cilat autoritetet? Përka e ke fjallën që më thua? Pati një premtim. Nga politika, nuk pres nga politika, e pres nga sistemi drejtësis, nuk pres nga politika fare, nga këtë, e pres nga prokuroria e përgjithshme. Pa, kjo keni komunikuar me zërën Marko disa komo parë, keni marë përgjigje? Nuk ka marë përgjigje, e qoj kërkesën ti me vjetë e ka quar pram prokurorisë Tiranës, sepse duhet të jetoj prokuroria në rrethin ku ka ndodhur ngjarja ishte, e qova në... me prokurorin e qova në tërkrimet e rënda, ma pizulluan qështje. Për shkak se duhet të hapi ajo gjukat që e kam byllur, duhet i drejtojsh gjukatësve njërë. Ku gjukat e lartë, ka një funksiononësët? Nuk funksionon. A dhe ndikër shansat për vetingu për gjithat e gjyqtarë që ka në mendime dhe ndryshuan veprën për qështje në gërdeci? E, po i ndoj që anë qarë u bënë këtë dhe? Asi gjë. Keni shkruar në njerë Komisionit Pavarës Kualifikimit në lidhje me paraqitjen për shfaqjen e këtij vendimi? Nuk e kam shkruar atyre akoma Komisionit Pavarës Kualifikimit, sepse nuk janë ristrukturuar tamam. Të kalojnë afatet kot në kot. Kështu që Gërdeci i kaloi 11 vjet, ajo quhet çështje e mbyllur tash. Një vepër që 10 vjet nuk është hetuar, edhe persona që kanë qenë quhen të rikuperuar. Përgjithsa thotë që ne jemi në liri, nuk na ka ndaluar askush atëra. Ky është ajo. Njërë ne që në lidhje me padite banorve të Gërdecit, të cilët kanë ngritur dhe çështje administrative, ku kërkojnë dëm shpërblim, si po vepron drejtësia me këto padite? Tashi, në lidhje me padite civile që janë bërë nga vetë banorët këtu, kjo drejtësi di si ka funksionuar, ka filluar dhe ekzekutimi këtyre vendime, po nuk është pjesë që ne, më falni, që ne ta marim nga taksa pagusi shqiptarë këtë dëmë shpërblim, ne duham të na e paguajnë ata që na e shkaktuan, përsa kohë nuk e paguajnë ata që kanë shkaktuar këtë tragjedinë, kështu do vazhdojmë gjithë ma. Ta që i bëj një thirje vetëm avokaturës shtetit, për të gjitha këto raset të i hapi, pa ditë ndaj këture personave që aktualisht janë paguajnë nga dërmarja mejko, bashkëpunim e Ministrinë Mbrojtjes. Nga bugjeti shtetit? Pikrish pas e është nga bugjeti i shtetit, kjo është ajo që unë kërkoj dhe nuk është kjo që ne në mbështet, në ngro fitorja e kësti, sepse normalisht këta fëmi ka numër prindit, po të pak të mos të mungoj, më mungon dashuria prindërore, mos të mungoj ana ekonomike. Kjo është një fitore për këta fëmi, por ama nuk është fitore për qështje në Gërdecis, bardhja të drejtës e kësaj.